Altin Krasniqi, djali i ish kryetarit të kuvendit të Kosovës, Jakup Krasniqi, e ka sot ditën e martesës. Në ditën e veçantë të tij nuk do të jetë i pranishëm i ati Jakupi. Krasniqi ka emocionuar me një fotografi të publikuar në rrjete sociale. Me babin afër e në zemër, shkruan motra e tij Gresa në ditën e dasmës. Krasniqi po mbahet në Hag prej muajsh si akuzuar për krime lufte.